You made a lot of sacrifices. You went through many sleepless nights, experienced emotions, anxieties, and the limits of patience. But you challenged the monotonous textbooks, the tiredness and insomnia to face the exams. You wrote and rewrote papers to prove that your judgment was yours and no one else. You often sacrificed your weekends to have makeup classes. You had late evenings in the cold of the winter or in the heat of summer while others were having fun, probably in pubs. These experiences resembles to Ulysses' journey into the boundaries of the impossible, into unknown islands and mazes, where you faced the sphinxes of mathematics, or the ghosts of literature, or the cyclops of inflation, and the wonders of monetary policies. This road that you choose was the most complicated, the most difficult, and was the least taken. It reminds me what Robert Frost wrote. Two roads diverged in a yellow wood, and sorry, I could not travel both, and be one travel, long I stood. Somewhere, ages and ages hence, two roads diverged in a wood, and I took the one less traveled by, and that has made all the difference. It was this road that made all the difference between you and the others, that helped you grow, taught you, strengthened you, and brought you pleasure to your journey. We created this road for these reasons. We created this road for you. Today, you are 4 years older, much wiser and stronger. Above all, you are free, ready to start by yourself any new challenge. And only today, you can start your biggest challenge, life. Now I'm addressing a word of gratitude to the parents and relatives and friends of class 2006. Dear parents, relatives, and friends of these students, allow me to thank you on their behalf, on behalf of my students, for giving these young boys and girls the possibility to begin on the path of the most privileged, the path of the knowledgeable. Do not be afraid anymore. They now know how to navigate by themselves in the seas and oceans of the world. They can defeat by themselves the sphinxes of the new and unknown lands they are going to travel. The most skilled navigators and the best ships are made to travel the seas and not to wait in quiet and safe harbors. Let them depart confidentially, beginning tomorrow, as they are armed with the power of knowledge and the wisdom the knowledge has given to them. God bless you that made this possible for them. God bless you all for supporting the class of 2006. God bless University of New York in Tirana. Thank you. Thank you, Dr. Pashka. Our next speaker is also very special and prominent in Albanian politics. He has held many esteemed positions, which include Minister of Finance, a Member of Parliament, and Chairman of the Economic and Finance Commission. Today, he holds the position of Minister of Economy, Trade, and Energy. But this politician has a passion for academia and believes in passing on the knowledge and expertise that he's gained from his valuable experiences. He has been a professor of accounting at the University of Tirana, his alma mater, where he had earned high honors in law and economics. He is now with us all tonight to share his wisdom with our graduating class. Ladies and gentlemen, may I present to you our keynote speaker for tonight's ceremony, Dr. Gens Ruli. Nderuar President Universitetit New Yorkut, Zoti Moore.
Honorable President of the Empire State University of New York, Mr. Muir. I nderuar Presidenti i Universitetit New Yorkut në Athinë, zoti Fusis. Honorable President of the New York College in Athens, Mr. Futsis. I nderuar i Rektor Pashko. Honorable Dr. Pashko. Nderuar zonja dhe zotri. Dear ladies and gentlemen. Dhe veçanërisht të nderuar të përsa diplomuar të Universitetit New Yorkut. And especially, of course, our new graduates. Është një nder dhe privilegj që gjendem këtu sot për të përshëndetur klasën e parë të diplomuarve të Universitetit New Yorkut në Tiranë. It is an honor and a privilege to be here today to greet the first graduating class of New York University in Tirana. Sikundur u përmend pak më parë, unë kam vetë një lidhje të ngushtë dhe të gjatë me botën akademike në Shqipëri, dhe kjo më bën akoma dhe më të privilegjuar të gjendem sot para jush. As it was mentioned during the introduction, I have a special relationship with academia, which makes this event even more special for me. Duke qenë profesor për një pjesë e gjatë të jetës sime, e kuptoj shumë mirë çfarë mund të ndjeni ju sot në ditën që kurorëzoni të gjitha përpjekjet tuaja shumë vjeçare për të arritur këtu. Having been a professor for most of my career, I understand what you must be feeling today, having achieved the goal that you aimed for the last couple of years. Të gjitha netët e gjata të shpenzuara duke mbaruar detyra për projekte, të gjitha ditët të mbushura me ankth për provimeve dhe testeve të ndryshme, por besoj se sot është një ditë në cilën ju dhe familjet tuaja ndjeheni krenar dhe familjet tuaja marrin frymëlirshëm pasi u arritët të përmbushni një nga hapat kryesorë të jetës suaj. Remembering all the long nights with papers, essays, the stress of exams, however, today you yourselves and your families can be content and happy with achievements that you have reached. Veçanërisht për studentët e më bazë, besoj se familjet tuaja sot ndjehen jo vetëm të shpërblyera për sakrificën që kanë bërë duke u ndihmuar gjatë kohës së shkollimit tuaj, por ato ndjehen dhe të qetësuara, pasi do të keni më shumë kohë për t'u rikthyer pjesës suaj të detyrimeve familjare. This is especially the case for the MBA students whose families might be relieved not only because of the financial reward of having helped you throughout your education, but also you can finally return and have more time for your families. Diplomimi juaj sot, si të qoftë, nuk është vetëm një arritje e madhe për ju dhe familjet tuaja, por mbi të gjitha duhet parë si fillimi një sfide akoma më të madhe, asaj që është jeta pas shkollës. Receiving your graduation today is not just an achievement having graduated from the university, however, it is a first step to something that's even more difficult, and that is life. Ju bëheni gati të jeni një jetë me kredencialet që duhen, dhe kjo do të thotë që do të përballeni me më shumë përgjegjësi dhe aftësi për çdo punë që do të zgjidhni nesër. You came with the right credentials, which also means that you'll have more options and responsibilities in your place of work. Vendimet që ju merrni në jetë janë ato që lën gjurmë. Ju keni treguar se bëni zgjidhje të menduara mirë që në momentin që vendosët të diplomoheni nga një institucion arsimor sikundër është Universiteti i New Yorkut në Tiranë. The decisions that you make in life will affect you even later on, and you have shown that you know how to choose by choosing the University of New York in Tirana. Misioni i këtij universiteti, sikundër e dini mirë, është të ofrojë një ambient mësimi i cili ju pajis me të gjitha bazat për të konkuruar dinjësisht, jo vetëm në tregun kombëtar, por edhe në tregun ndërkombëtar të punës. The mission of this university, as you must well know by now, is to offer you the kind of education that will prepare you for not only for the job market in Albania, but also internationally. Ju, si klasa e parë e të diplomuarve të këtij universiteti, do të keni përveç e tjerave nderin dhe privilegjin e papërsëritshëm të të qenit produktet dhe provat e para të cilësisë së këtij institucioni. Being the first graduating class of this university, you have the privilege to also have the first opportunities that coming with such a degree will offer. Sot ju duhet të jeni pra dy krenar, për arritjen tuaj personale, por se dhe jeni klasa e parë të diplomuarve nga Universiteti i New Yorkut të Tiranë, një institucion arsimor që njëkohësisht është i pari në statusin e tij si shkollë e lartë private në Shqipëri, duke sjellë kështu njërisi në sistemin tonë të arsimit lartë. Today you should be twice happy and proud of yourself,
The first, of course, for your own academic achievements, and the second for being the first graduating class of this university, which is the first private university in Albania. Sot të tjera universitete private funksionojnë në Shqipëri, por Universiteti i New Yorkut mbetet I pari. Today, there's many more private universities in Albania. However, UNYT remains still the first. Hapja e Universitetit New Yorkut u bën në një moment dhe një kontekst historik të veçantë. The opening of the University of New York was in a particular historical moment. It was a special moment. Arsimi I lartë publik ishte I vetmi sistem shkollimi të lartë në vend në atë kohë. State education, university education, was the only higher education we had offered in Albania. Ai në vetvete ndodhej në rrjedhën e një reforme transformuese, të nisur ndoshta vonë, madje edhe sot ende të papërfunduar. The State University of Albania was in a process of reform, which it still finds itself today unfinished. Kjo reform e universitetit ton publik u shoqërua dhe me mjaft rezultate kontradiktore, të krijuara dhe nga pamundësia, pse jo dhe nga paaftësia, për të përballur me qartësi me dy kërkesat e domosdoshme që shtrohen përpara arsimit të lartë shqiptar. This reform brought some contradictory results, which could be due to the lack of expertise and opportunities in order to improve it better. Për të përgjigjur dy kërkesave kryesore që shtrohen sot përballë arsimit tonë të lartë, nga njëra anë hapja dhe masivizimi I universitetit dhe nga ana tjetër përmirësimi radikal I cilësisë së këtyre institucioneve publike. There is two things that higher education in Albania needs, and the first one is to open the doors to the masses of graduating high schoolers, and the second one is the level of education. It needs improvement. Fatkeqësisht shohim që në vektorin e dytë të cilësisë arritjet janë ende shumë të vogla. And unfortunately, we notice that in the second, with regard to the second term, i.e. the level of education, the achievements are still very small. Qelja Universitetit New Yorkut në atë kohë u prit me mjaft skepticizëm, u rrethua me mjaft dyshim dhe kundërshim madje. The opening of the University of New York was not welcomed very well, or it was rather two-sided, and they were dubious with regards to its achievements. Dhe sot është pikërisht ky diplomimi juaj që provon të kundërt, Today, this graduation proves the opposite. që konfirmon rolin katalitik që luajti kjo iniciativë pionere në përshpejtimin e rrjedhave transformuese të arsimit të lartë në Shqipëri. And it proves, it's evidence of a pioneer experiment in which Albanian education could be improved in a short time. Universiteti I New Yorkut në Tiranë mori përsipër të sjellë në vend traditën dhe frymën e një metode tretë të arsimuarit dhe të ndryshme në natyrë nga çfarë ofroi më parë. University of New York also had the difficult duty to introduce a system of education that was different from what we previously had in Albania. Ai hapi dyert dhe mundësitë të ekspozoheshit që në bankat e shkollës me një ambient ndërkombëtar dhe këtë e dëshmon jo vetëm stafi akademik, që përveç kredencialeve të admirueshme që mbajnë, janë dhe profesues të denjtë të një ambienti multikulturor që po fillon të dominojë kudo sot në jetën tonë, por dhe vetë përbërja e klasave në cilat ju jeni ulur për ditë dëshmon të njëjtën gjë. By studying at the University of New York, you had the opportunity not only to get introduced in an international diploma, but also to be taught by an international staff, which is evident from all of your classes. Ka mes jush njerëz me background të ndryshëm, me aspirata nga më të larmishmet. You have amongst you people with different goals and aspirations. Të diplomohesh në një universitet të caktuar nuk është thjesht të fitosh një diplomë universitare, të cilën mund ta fitoje edhe dikuj gjatë. To get a degree from a university, essentially you could get it from any other university. However, getting it here brings different benefits. Por, duke diplomuar në një universitet të caktuar, fiton një atribut të veçantë, të drejtën të identifikohesh me emrin e këtij universiteti, të drejtën të identifikohesh me gjithë ata individ, të brezit tënd apo dhe të brezave të tjerë, të cilët pavarësisht se të ndryshëm kanë diçka të përbashkët. Logon e shkollës
së tyre që formoi integritetin intelektual të tyre. By graduating in a particular university, you also have